respektet gjithve, faleminderit gjithë elektoratit. Jemi këtu me më të mirët, me Live Event Band, me Disco Dronin, Fatjon Dalipin edhe gjithë çunat. Pranojmë dhe bakshishe, nuk I thena, jo? Ska problem. Tullë me ti merë orkestra, I zdo shpis t'i njoj për qef në vetë. Atere, një a piacere për piacere. Quna, me këtë si keni po, keni nëru vete tuj, gjithë familjen, gjithë fisin, gjithë prindrit e tuj, ku do si ndodhem, mamalarët, babalarët, halalarët, tezelarët, gjajalarët, dajalarët, të gjithë larët e kësaj bote. Vispupa për shnet live event bandin me adrenalin jasha! Ha! Voto, voto, Elvis Pupa, voto, voto, Elvis Pupa, voto, voto, Elvis Pupa, voto, voto. Ore, voto, voto, Elvis Pupa, voto, voto, Elvis Pupa, voto, voto, Elvis Pupa, voto, voto. O qoni babi të marshalla, e ka babi me sëmëra. O qoni babi të marshalla, e ka babi me sëmëra. E ka babin me zemra O quni babin marshala E ka babin me zemra Qoni babit marshala, e ka babit me zemra O qoni babit marshala, e ka babit me zemra O qoni babit marshala, e ka babit me zemra O qoni babit marshala, e ka babit me zemra Yeah, come on, be measured up.
Thank you.
respected. Bravo. Votoni Elvis Pupën. Do të rrugit e fort për qunat, daj dhe dhe ben. Kisko droni, Fabion Dalibi, që qunat në rrath. Respected. Jeni papaf, jeni fut në borç gjane. Që deputeti s'pas nga pani her. Qa të ullat, samo. Puni, puni. Rosa, respect dhe ishe knajsi shumë e modhe, falimdej Vajnodin, falimdej Rosa Lani, jem papa. A, kanajsi, kanajsi, e gjithë ka për të, të gjithë jemi vetë për të, e meritam. Falimdej, falimdej. Atere, duke qënë se jemi mbyllje, a? Ne nuk jemi mbyllje, ne nga dojmë surprizë dhe për Vajnodin. O, s'kemi ardhe në tu. Oke, tani, o, se unë u zhvesha. A kupton? S'ke qa me eshë ma, thudi? Ka qa me eshë ma, jo. Fix momentin e durë. Oke. Do të pojtë vetën ti botatën. Hajte! Atere, kemi një surprizë. Pa tjetër, do kemi surprizën nga Live Event Band dhe Viz Pupa këtut. Bëni gati që gjithë, sepse avash avash, po mbyllim e emisioni dhe me sa duket, do e mbyllim e emisioni më njërë më të bukur që është mbyllë ndo një herë në këtë studio. Do e mbyllë duke e lërë hapë. Why not the rosa? Why not the rosa? Kongen eknoi na pergosa. Why not the rosa? Why not the rosa? Why not? Knoj më në përgoca
kam O jam për motër, jam për vla O jam për nëne, për papa O jam për nëne, për papa O jam shërbet për baklava Jam shërbet për baklava Respect that. The papa, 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 the